Presidenti Republikës Recep Mejdani u kthye sot pas dite pas vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Mejdani dhe ministri i Jashtëm Pascal Milo morën pjesë në hapjen e punimeve të sesionit 54 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Sesioni i cili u hap me fjalën e presidentit amerikan Clinton dhe ku morën pjesë rreth 100 kryetarë shtetësh. Mejdani, gjatë qëndrimit të tij në javorë në Shtetet e Bashkuara, u shtakuar me presidentin amerikan Clinton, sekretarin e shtetit Albright dhe sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Kofi Annan. Mejdani në sesionin e Asamblesë të OKB-s ka folur mbi paktin e stabilitetit dhe kushtet në të cilët ndodhet Shqipëria përballë këtij pakti, por dhe pas luftës në Kosovë. Mejdani, avioni të cilit erdhi më vonë se orari zyrtar, nuk ka preferuar të bëjë një konferencë të rastit shtypi, por është nisur më njëherë për në Tiranë.